tutaj rozkiecja. Ni, dy, tre! Isabel dhe Raina, në qastin e jemi ne? Në vjesht! Bravo! Qa bëhet tani në vjesht? Tani qenjën shrejtët edhe qenjën dhe gjyshet. Edhe gjethet? Sofia! Sofia! Tani në vjesht, qa gjyre bëhen gjethet? Edhe kafe dhe... Portokalli. Bravo. Po mirë, do më thoni një qik tani në vjesht. Edhe disa të jesh hilta mund të ngilit, por... Ato pra bëhen dhe kafe, dhe të verdha, dhe portokalli. Bravo. Dakor, qa feste kemi tani neve? E Halloweeni. Bravo, Halloweeni. Dhe më të vishë si një në edhe një ka qiqi. Po ti, Raina, si do vishësh? Unë do vishëm si një... Vishëm si me gjakë. Në më piktore shë shë babi. Shë shë babi? Së është piktore? Jo, më rritë si dhe vishë. Po ti, po ti, Sofia? E ka në pundo me thëmë. E ka kolege, babi, okej, e kuptova. Doca, Raina, si e ka imin këj lepuri? Uf, ka, Isabel, përqen lepuri ty? Po, ka shme. Të përqen shumë? Ka. Dite pufka, hajde dhe dite pufka, hajde. Nuk jeni kejsh. Jo, nuk është bojë pronë.